Shtatë 11 shkurti i vitit 1985, na sildërment fitoren e madhe dhe zgjidhjen e çështjes së arsimit sipëror në gjuhën shqipe në Maqedoni. Këtë vit, mbushen plot 23 vjet, kur në fshatin Poroj të Tetovës u mbajtën ligjëratat e para të Universitetit të Tetovës, i cili në atë kohë ishte i kontestuar nga qeveria e Republikës së Maqedonisë. Si pas ish studentëve të asaj kohe, kjo universitet që sot mbush 23 vite eksistencë, flet për një periudhë të vështirë, për përpjekje të cilat në fund ja vlejtën. Si pas ish studentit Dashmir Idrizi, kjo universitet i cili u quaj si foshnjë që ka lindur e vdekur, e dëshmoi që ja doli. Sot, do me thanë, 23 vjetorin e lindjes sa ati djaloshi, për të cilin dikush ishte, për dikend, ishte foshnjë vdekur dhe lindur në inkubator. Ishte një ditë mjaft e rëndë dhe e vështirë, por guximi dhe etja për arsim ishte më e madhe. Ishte një shkëndij, por një shkëndij e cila pas vetes, domethënë për 23 vjet nxori edhe shumë shkëndija të tjera. Dhe ajo do të mbetet jo vetëm në kujtesën time, por do të duhet gjithmonë të kujtohet. Ish studenti Ali Salihi rrëfen për entuziazmin e asaj dite, vështirësit por edhe lumturinë e madhe që kanë pasur studentët që ishin nisur drejt Porojit, e sidomos ata student që kishin pauzuar për 2 apo 3 vite. Diçka na vret nga brenda se do diçka e mirë, u zgjuam në mëngjes dhe shkuam për në Poroj. Mirë po për fatkesisht rrugës kishim edhe pengesa nga ana e policisë që u detyruam të shkojmë në atë salën ku duhet të mbajtë mësimin në Poroj, dhe më thonë razmalit me një kohë me shi dhe borë kishte, po vëlleti aq i lartë ka qenë sa që askush nga ne besoj që askush se ka menduar se do të kthehet apo do të do diçka e papritur. Edhe një pjesë e studentëve, siç kam qenë unë, kemi qenë që kemi pas nga 2-3 vite pauzë, pa të regjistruar vitet, kjo që ka qenë ajo një motiv plus dhe një guxim pak më i lartë krahasim me gjeneratat e reja. Ndërkaq ish studenti Mahim Murtezani, i cili i përkiste grupit të historisë së Fakultetit Filozofik nga fshati Poroj, vlerëson kontributin e qytetarëve dhe rezistencën e tyre kundër policisë, që kishte arritur për t'i penguar ato ligjërata. Për organizimin e orëve të para kanë ndihmu, domethënë, gjithë popullata, pavarësisht nga cili lokalitet kanë ardhur. Kështu që më kujtohet në atë kohë në fshat aty u kriju një barikat, një mburoj e gjallë ndërmjet të popullatës civile dhe policisë, që kishin ardhë të pengojnë në mbajtjen e orëve të parë. Me gjithë të tentativat për mos mbajtjen e ligjëratave, policia nuk patë sukses, kështu që popullata e arriti qëllimin e vetë. Për ndryshe, në po të njëjtën ditë, më 17 shkurt 1995, ligjëratat të cilat derivon bashkë në për objekte private, filluan edhe në fshatin Reqic e Vogël. Nisja e ligjëratave u shoqërua edhe me konfrontime së qytetarëve dhe policisë, i cili përfundoi me shumë të lënduar, të burgosur dhe me rënjën e dëshmorit të arsimit në gjuhën shqipe, Abdul Selam Emini.